Ish presidenti i Partizanit Parolaçi, një nga njerëzit e afërt të Sali Berishës vion dëshminë për ngjarje ende të pasbardhura, të ndodhura në Shqipëri në vitin e mbrapsht të 1997-s, por dhe vite më pas kur Sali Berisha ka qenë president. Jo vetëm kaq, por janë ngjarje në të cilat Parolaçi akuzon Sali Berishën se fshihet pas. Në një intervistë për Report TV, për gazetarin Arber Hitaj, Parolaçi tregon atë që e quan plan të Sali Berishës për të vrarë Ilir Metën në 2001-shin në Bruksel. Jo vetëm kaq, ai thot se Berisha ka dhënë dhe porosit të vrasë në Eritan Cekën e Recep Mejdanin, marshkas nga protesta e 7 tetorit, ku djali ish kryeministrit Shkëlqen Berisha, u shfaq në protest i shoqëruar nga shumë truproja. Parolaçi tha se në fakt duhet të ishte Meta që duhet të ruaj nga krau i PD-s, pasi ky i fundit kishte tentuar ta vriste. Sipas dëshmisë së tij bëje fjalë për vitin 2001 kur Ilir Meta ishte kryeminist i Shqipërisë, 1999-2002. Shkëlqeni ka të drejtë të ruhet, por më shumë të ruhet Meta. Sali Berisha është ai që ka tentuar dhe ka bërë plan të mirë fillt për vrasjen e Ilir Metës. Ka ndodhur në Bruksel, i njohur si Sherri i Brukselit. Aty kam qenë unë e Sali Lusha, do të ketë qenë pranvera 2001-shit. Plani ka qenë i kurdisur mirë për eliminimin e Ilir Metës. Ta deklaroj vetë, duhet ta ketë bërë spionim Sazan Cana, që shpëtoi Fatos Nanon. E i than shef largohu se nuk e kanë me ty, por me Ilir Metën. Gjinushi e ka parë vetë, vrasjen e tij do ta pranonte Sali Lusha. Sali Berisha ka shkuar të flinte në Sofi Hotel, ku të hapte shishën e shampanjës. Meqë ishte kryeministri i Shqipërisë, Meta duket që kishte informacion, tha ai. Jo vetëm kaq, por Parolaçi thot se Sali Berisha ka dhënë urdhër edhe për të djegur lokalin e Fidel Yllit. Parolaçi nxit edhe ish bashkëpunëtorët e tjerë të Sali Berishës, ata që kanë qëndruar shumë afër për të treguar të vërtetat për krimet e rënda të ndodhura në 97-ën. Si unë dhe të gjithë duhet të flasim çfarë dim për 97-ën. Ka shumë mistere. Janë rrahur gazetarë shqiptare të huaj, u kërcënuan me jetë dhe u tentuan të vriteshin shumë politikan për të vetmin motiv se tentonin të zinin vendin Sali Berishës. Dhe egërësia e tij nuk pati fund deri në ditët e sotme, thot Parolaçi.